Organet më të larta të shtetit duhet të ishin informuar më parë për prezencën e dy njerëzve të shikut të dërguar nga kryeministri Maiko në Rambuje. Këshilltari ushtarak i presidentit Mejdani Sabit Brokaj është prehur sot se ky është një veprim politik i kryeministrit Maiko, ndaj ai duhet të kishte informuar më parë jo vetëm kryetarin e shërbimit informativ kombëtar Fatos Klozi, por edhe presidentin Mejdani. Si shpjegoni kthimin nga Rambujeja të dy përfaqësuesve të shikut që ndodheshin për bisedimet serbo-shqiptare? Nuk e di konkretisht, edhe lidhur me vajtjen e tyre. Megjithatë, qeveria duhet të merrte parasysh mendimin tuaj ose të prezidencës për dërgimin e tyre? Vajtja e përfaqësuesve të shikut është një problem politik i cili kërkon shumë seriozitet për vendosjen e tij. Nuk kam parasysh dhe nuk di konkretisht si është vendosur dhe kush ka vajtë.